Mirë mbrëma fëmijë të dashur. Mirë mbrëma. Çfarë jeni duke bërë? Po shikojmë çfarë do të bëhemi kur të rritemi. Si të bën trajner? Ku gjendeni ju? Në Kosovë. Në Kosovë. Për këtë në Kosovë e keni Ganesidiun. Mirë mbrëma fëmijë të dashur. Quhem Ganesidiu, jam trajner i futbollit. Në moshën e juaj para se të flija gjithmonë Andreja se çka do të bësh. Ëndra ime ka qenë ose shumë lojtarë me nën që kanë qenë atëherë. Sigurisht se për ju që janë tash Messi, Ronaldo, shumë të tjerë, sigurisht edhe ju disa për ju është ëndra që jeni si ta. Mirë, po për të qenë si ta do të sakrifikoni shumë jetë, jeni shumë të kujdesshëm, ti plotësoni shumë rregullave që përmbani, shumë rregullave që duhet një jetë të përmbani. Sigurisht edhe disa për ju do të hyjnë këtë profesionin tim, i cili është një profesion shumë i vështirë, por shumë jashtëses edhe shumë atraktiv. Për t'i arritë gjithë këto, së pare duhet qysh tash dhe më thonë të filloni që t'jeni djemë të mirë, djemë të kulturum, djemë sjellshëm, të dëgjoni print, të dëgjoni edhe mësuesin në përshkolla edhe të gjitha ato detyrat që ajo në nevojshme për një bon. Që të bëni trajner i madh? Që të bëni trajner i madh, të bëni nxënësat e mirë, sepse kjo është prapë kushti më i rëndësishëm, natën e mirë edhe gjumë e ëmbël.